Mbrëm rreth orës 23:05 në fshatin Radiofc të Tetovës, zyrtar policor nga njësia policore në Zherovian kanë gjetur dhe ndaluar të miturin nga shtipi, për të cilin është raportuar se rreth orës 21:20 është arratisur bashkë me një të mitur tjetër nga Koçani, nga institucioni korrektues në Volkovi. Ai është dorëzuar në këtë institucion dhe po ndërmerren masa dhe aktivitete për gjetjen e të miturit tjetër. Dje rreth orës 17:50 në njësinë policore Rostush është raportuar se në rrugën rajonale Mavrov-Dibër, konkretisht në vendin e quajtur Ura e Skudrinës, automjeti i pasagjerove Land Rover me targa të Tetovës ka dalë nga rruga dhe shoferi 49 vjeçar SH nga Tetova, i cili ka pësuar lëndime të rënda trupore, ka ndërruar jetë në vendin e aksidentit, ndërsa gruaja e tij AS 47 vjeç, e cila ka qenë bashkëudhëtare me të, ka pësuar lëndime të rënda të konstatuara në Spitalin Klinik të Tetovës. Inspektimi në vendin e ngjarjes e ka kryer ekipi nga Departamenti për Punë të Brendshme Gostivar në bashkëveprim me prokurorin publik.